Përshëndetje vllazën e motra. Unë sot vim me një informacion shumë më rëndësi sa i përket forat të shtimungëve, pro para miratimeve apo miratimeve paraprake në Gjermani. Vllazën e motra, bëni kujdes pasi që ditëve të fundit është u çarkullu një grup i cili ju premton që ja ngutin procedurat pro për ta marrë forat të shtimung me anë një javë dite, dhe po ja kërkojnë pro deri në 2500 euro njerëzve. Andaj unë ju ftoj gjithë që mos t'i jepni paro kërkuj pasi që një mundësi e tillë për ta gut procedurën nuk ekziston. Këto janë keq shpifje, janë rrana, të cilve pro si zakonisht qysh jam su pro me përfitu nga ju. Andaj, kushdo që keni apliku, normal keq do ta merrni përgjigjen. Shpresoj që ta merrni pozitive, por çka është më rëndësi? Më rëndësi është ta dini që mungut procedura me paro nuk ngutet. Pro, kushdo që keni apliku si pas regulorës balkonit për endimor, veç keni durim, pritni, edhe përgjigja do t'ju vjen, pro, me zarf të shpia, si që dini deritas që shukanor të gjithë. Por, për ta gut, harrëne, mos u mashtroni pro katë. Unë ju përshëndes të gjithëve, shpëndone këtë video ta shuhin sa ma shumë vllazën e motra shqiptarë se ka shumë që kanë apliku, edhe ju dëshiroj gjithat mirat me respekt, Muhammed Bajram Mehmeti, kanë një nisë më mirë.